Një aksidenti pesë fish ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Durrës. Aksidenti që për fat të mirë nuk ka regjistruar të lënduar, ka ndodhur në zonën e Thurilave. Burime nga vendngjarja bëjnë me dije se aksidenti ka ndodhur në afërsi të Prylit përballë UAMD-s. Sipas burimeve nga vendi i ngjarjes, një mjet tip Forestrat me targa italiane që teksa udhëtonte në drejtim të qytetit, në pjesën e kthesës është përplasur me mjete përballë, duke shkaktuar një zinxhir përplasjesh me mjetet e tjera. Forcat e policisë mbritën në vendin e ngjarjes për të hetuar shkaqet e aksidentit, ndërkohë që dëmet janë vetëm materiale.